nisur të diskutohet për buxhetin e do të diskutohet gjatë edhe në javët dhe muajt në vijim deri në miratimin e tij. Ka kaluar në parim vetëm nga qeveria dhe do të nis diskutimin edhe në komisionet parlamentare. Megjithatë, çfarë dim nga buxheti në një lexim të parë në atë që është diskutuar në këtë një javë me Aurora Sulçen, producente ekzekutive për biznesin Adysien and Dime, një bisedë. Aurora, 7 miliard euro buxhet, 1.1 miliard më shumë se viti i shkuar. Mua këtu më ka mbetur, do të ndalemi më gjithësisht edhe në grafik. E prishme në fakt Denisa që të ketë rritje të buxhetit nga viti në vit për shkak se ka rritje ekonomike dhe kjo automatikisht përkthehet në më shumë të ardhura. Thelbi është që sa do të paguajmë në taksat e tatime më shumë dhe si do të rishpërndahen paratë, sepse buxheti ka gjithmonë dy anë të medaljes, të ardhurat dhe shpenzimet. Po ta shohim grafikisht, kemi të ardhurat diku tek 674 miliard lekë, shpenzimet diku tek 736 miliard lekë, ndërsa deficiti 61.2 miliard. Vlen theksohet se kundrejt 2023-shit kemi një thellim të deficitit kundrejt GDP-s. Rritja ekonomike 3.8% do të thotë që nuk do të kemi ndonjë rritje shumë të ndjeshme krahasuar me këtë vit, por kemi diskutuar bashkë rishikimet që ka bërë FMN-ja, Banka Botërore, rritjes ekonomike për 2023-shin pritet 3.7%, 3.8% besoj që do të jetë e realizueshme. Ky buxhet është një terren deri diku të realist, pra është i realizueshëm si në krahun e të ardhurave, ndërsa shpenzimet pastaj duhet parë se si do ecin projektet caktuara. Dakor, ndalemi pak më konkretisht tek të ardhurat dhe shpenzimet. Fillimisht të ardhurat, kush ndihmon? Atëherë, 45.5 miliard lekë do paguajnë më shumë qytetarët dhe bizneset vitin e ardhshëm. Është kjo, le të themi, rritja e ardhurave e parashikuar në buxhet kundrejt 2023. Nga do vi kjo rritje e ardhurave? Nga rritja ekonomike është parashikuar 15 miliard lekë. Nga rritja e çmimeve 4 miliard, duke pasur parasysh atë që themi gjithmonë që rritja e çmimeve sill më shumë të VSH që e paguajnë konsumatorët. Nga masat e reja fiskale do paguajmë 7 miliard lekë. Vlen theksohet që kemi disa taksa të reja të cilat vendosen duke filluar që nga janari. Nga janari futet taksimi të vetë punësuarve, pra gjithë profesionet e lira, të cilat këtë kanë kontributin e tyre. Kemi një rishikim të akcizës, njëkohësisht kemi edhe disa ndërhyrje tjera si taksimi i të gjithë influencerave në rrjetet sociale, pra Airbnb, Booking, pra shkon në një total për 7 miliard lekësh. Nga reforma e pagave 12 miliard. Është interesante, ne kujtojmë që një ndër karakteristikat e buxhetit 2024 Denisa është rritja e pagave. Qeveria fillon të konkretizojë premtimin e saj për 900 euro pagë mesatare në shtet. Në pamje të parë duke sigur sa lajm i mirë do rriten të ardhurat, por nga ana tjetër vlen për tu theksuar në dy elemente. Para, sepse edhe në këtë buxhet ashtu si në 2023-shin shohim që të shpenzimet për pagat dhe për personelin në tërësi ka përcenjë shpenzimet për investime nga burimet e brendshme, nga financimi i brendshëm. Kjo do të thotë që parat nuk po investohen në investime, por po shkojnë për paga. Pra në këtë drejtim në afatgjat nuk është një zgjedhje e duhur ekonomike për sa i përket një investimi të bërë që do t'i marrësh fitimin mbrapsht. E dyta, rritje pagave do të thotë më shumë kontributeve sigurimeve shoqërore. Ne kemi diskutuar vazhdimisht bashkë, skema sigurimeve ndodhet të afër një vështirësie shumë të fortë me një deficit i cili vjen duke u thelluar. Qeveria rriti pagën minimale në përpjekje për të blok ullur disi e ndeku, nuk e arriti dhe kjo automatikisht do të sjellë 12 miliard lek në skemën e sigurimeve, duke i dhe një ndihmë qeverisë që të mos alokoj fondet të tjera nga bugjeti. Pra, çfarë ndodh? Me një gurë vrasim dy zoj, Denisa, dhe rrisim pagat e administratës, po nga nga tjetër shkutojmë edhe skemën e sigurimeve shoqërore. E fundit? Nga mirë administrimi 7.5 miliard lek, kjo nën kupton pastaj luftën kundër informalitetit, gjobat e mundshme, 7.5 miliard lek e realizueshme është, nuk është se është një shifër në cilën mund vjen në presion të fort agjentët ekonomik dhe kryesisht atë. Nga të ardhurat, ndalemi tek shpenzimet, janë shumë shumë se kaq, megjithatë kemi veçuar vetëm disa. Ajo që vlen theksohet sepse fondet speciale Denisa dihet që do kenë sepse është pjesa e ndihmës ekonomike, pensionistëve të tjerë. Skema sigurimeve shoqërore, tham që merr një peshë konsiderueshme, rritet me 12 miliard për shkak të rritjes së pagave, investimet publike mbeten në kuadrin e 28.5 miliard lekëve, po këtu bëhet fjalë kryesisht dhe investimet me e huaja, pra me financim të huaj, jo vetëm investimet e brendshme. Infrastruktura rrugore vijon të mbetet prioriteti edhe në buxhetin 2024, janë disa projekte të reja si porti i Durrësit, porti Romanos që financohen apo e Kurudhës, ndërkohë që vijon dhe financimi i projekteve të tjera për buxhetin vendor. Dhe kjo është interesante, 71.1 miliard lekë qeveria ka rritur
fondet për pushtetin vendor, për 61 bashkit, për 61 bashkit, këtu pasaj sërishtë, shkolla, rrugë, infrastrukturë, menaxhimin betjeve, për te kësaj, Denisa, mësojmë pa keqë, pushteti vendor, sepse çfarë synon të reforma territoriale administrative, synon të qenin të pavarësi financiare, që do të thotë që të gjitha bashkit duhet ndjen presionin e mbledhjes të ardhurave dhe shpenzimit kujdesshëm. Ndërkohë që duke qenë vazhdimisht të varura nga qeveria dhe duke qenë qeveria që ju vazhdimisht para, nuk i vendosën presion që të bëhet mirë administrimi. Edhe të ulin borxhet, edhe të shumë kollaj mund të thotë unë mund të marr njerëz pafund, mund ta bëj gjithë buxhetin e bashkisë dhe taksat e qytetit apo qarkut që unë menaxhoj në të ardhura në shpenzime për paga dhe shpenzime operative, sepse në fund kur të kem problematika, do më zgjidhë qeveria nëpërmjet fondeve që më alokon. Kjo nuk është le të themi forma dhe qasja e duhur. Dhe shkojmë në fund për të mos skema e kujdesit rritja pa edhe që tham për rritjen e pagave 66.2 miliard lek do kushtoj pikërisht premtimi për të rritur pagat nga një korriku vlen theksohet. Nga një korriku do të filloj rritja e pagave deri në nuk fillon nga 6 mujori i dytë. 53 miliard për skemën e sigurimeve të kujdesit shëndetësor dhe 11 për rritjen e pagave që ne për rritjen e pagave. Flasim pak edhe për kemi dhe interesat e borxhit, Denisa, shumë interesante, sepse një ndër karakteristikat e buxhetit është që ulet për herë të parë borxhi në nivelin më të ulët të 2011-s. Dhe kjo çfarë ndodh, sepse po paguhen më shumë interesa për borxhin e brendshëm dhe borxhin e jashtëm. 66.2 miliard lek parashikohen në 2024, ndikmohet qeveria nga zhvleshtimi i euros. Duke pasur parasysh se një pjesë e mirë e borxhit nëse vjen në këtë trend. Ndërkohë dalemi tek sektorët që përfitojnë më shumë në vitin 2024 dhe ato që përfitojnë më pak fonde nga qeveria. Infrastruktura, turizmi duket sikur janë prioritetet e qeverisë buxhetin 2024, më pak sektor është bujësia, prodhimi dhe eksportet. Ha një diskutim shumë të madh. Prodhimi prioritar, gjithmonë bujësia është konsideruar sektor prioritar, por ka një ulje të fondeve krahasuar me buxhetin e rishikuar të 2023-shit. Kjo tregon që buxheti dhe qeveria kanë bujësin më në fokus, por nga ana tjetër dhe prodhimi dhe eksportet. Ne vazhdimisht kemi diskutuar për kërkesën e eksportuesve për ndihmë nga qeveria veçanërisht në kushtet e përballjes me një zhvlerësim të fortë të euros, që automatikisht gryen fitimet e tyre dhe ushtron presion tek numrit punësuarve sepse ju janë rritur shumë kostot. Në kushtet kur euro pritet që të jetë ulët, në buxhet është parashikuar një kurs mesatar këmbim për 109 lek, por me shumë gjasë në bazë dhe deklaratave që ka bërë Banka e Shqipërisë, por edhe e curisë deri tanishme të kursit të këmbimit, pritet që normaliteti i ri të jetë 105-106 lek për euron, çka do të thotë që kriza e euros do të vazhdojë të ndodhet te eksportuesit dhe qeveria nuk ka parashikuar në buxhet fonde për të ndihmuar nëpërmjet paketave të veçanta, bonuse apo subvencioneve. Pra në këtë drejtim prodhimi, eksportet dhe bujësia vijnë të jenë sektorët më të dezavantazhuar apo më pak të mbështetur. Infrastruktura e turizmit do të kenë edhe le të themi pjesën më të madhe të tortës së financimeve buxhetore. Dakor, dhe ti ke veçuar për në fund edhe ecurinë e nivelit të borxhit dhe si parashikohet të ulet në 2024. Në qoftë se Denisa, unë do të vlerësoja kush janë karakteristikat e këtij buxheti, do të thosha nuk do të vijë ndonjë emër të veçantë për atë që pritet të sjell, do ta quaja një buxhet realist, të sigurt, me dy karakteristika. E para është fokusi tek pagat dhe e dyta është ulja e nivelit të borxhit. Por duhet të kuptojmë, vitin e ardhshëm parashikohet që borxhi të zbresë në 59.8% është niveli më i ulët në që për vitin 2011 dhe ti e mban mend reflekton qeveria konsolidimin fiskal të nisur tashmë prej disa vitesh në kuadër edhe të apeleve të vazhdueshme të bërë nga banka botërore, FMN apo partnerët e tjerë, sepse çfarë ka ndodhur në kushtet kur borxhi ka përzier në 74.5%, atëherë kjo do të thotë që hapësirat e qeverisë për të marrë borxh në kuadrin e një emergjence që mund të ndodhte nuk ekzistonin më dhe ajo që kërkohet sonë nga ndërkombëtarët është uleni këtë nivel borxhi në mënyrë që kur ndodhi një krizë tjetër, që një emergjencë, një fatkeqësi, ti nëse nuk arrin që ta përballosh me të gjithë fondet e tua buxhetore, ku do t'i gjesh pastaj? Duhet të kesh hapësirën buxhetore që të marrësh borxh, sepse ti mund të marrësh borxh edhe 100% GDP-s, siç e kanë edhe shumë vende në botë, por duhet të kesh aq prodhim sa ta përshërbyer borxhin. Është si puna e një kredi e shtëpie që ti merr. Ti mund të marrësh kredi, nëse ke të ardhurat të mjaftueshme, s'ka rëndësi se sa kredi merr, nëse ti ka mundësi të paguash kostin dhe ke mundësi të vazhdosh jetesën normalisht. Por në rast se ti merr kredi dhe nuk ke mundësi të paguash kostin, atë
atër kjo do të zëj borgji borgjin edhe situata jote ekonomike vjen për, duke përkejsuar. E njëta situatë dhe paralelizëm ekziston dhe me buxhetin e shtetit. Dhe pritet të rënja borgjit në 59.8% blen teksohet, mos i japin gjitha meritat qeverisë. Qeveria ka shumë pak merita, këtu e ka ndihmuar euro. Euro ka qenë, qeveria ka qenë përfituesja më e madhe dhe nga situata e krijuar në kursin e këmbimit. Ka përfituar, po shlyen sa më shumë, po në finale është një konsolidim fiskal që i duhet financave publike. Edhe sot në A2 Business diskutimi është për buxhetin? Atëherë, sot në A2 Business ne do të diskutojmë për paketën fiskale të mesat. Ne do të fokusohemi te taksat që do të paguajnë shqiptarët. Sa më shumë, kush mbi kë bie bara, pse qeveria ja bën këto ndryshime fiskale, ku synojnë të çojnë ato, janë disa diskutime interesante sepse në masë të gjurë preken shumë qytetarë. Dakor, dhe diskutime besoj për buxhetin edhe në javët në vijim nuk do të mungojnë derisa shkojnë në parlament. Do ketë pasur fakt edhe shumë zhvillime të tjera interesante, ndoshta javën e ardhshme do të merremi me ndërhyrjen e Bankës së Shqipërisë tek kosto i lekut, tek shtrëngimi në mos bazë sepse reagimi edhe në opinion publik ka qenë shumë i fortë lidhur me nivelin shumë të lartë të shtrëngimit të kredive. Kështu që do përpiqemi të flasim për superlekun. Superlekun edhe mbletemi superkredit. Dakor. Aurora, faleminderit. Faleminderit ju, Denisa.